këto proceset e investimeve janë procese që kërkojnë kohë, janë procese që kërkojnë negociata, se ne nuk rrim, unë për veten time nuk rri aty, them, oh, hajde, hajde, se kemi pas ne, kemi pas kërkesa për sezon në këto vite. 3-4, kërkesa, jo thjesht hajde se po shofim, kanë ardhë më shumë për të pa, po kërkesa që po jemi interesuar dhe kur na kanë tregu me prezentimet përgjithme se që kanë dashme bo, ju në të në stop. Nuk është kjo. Ne aty nuk dum të ndërtojmë një gjë që e gjen në çdo vend në Shqipëri ose aq më tepër pasaj një vend, një gjë që të pasaj të thuash për çfarë. Ne aty dum që të jetë një destinacion ku natyra të jetë aseti kryesor, natyra të jetë arsye kryesore dhe ku zhvillimi të jetë aq i cilësisëlar saqë e para të fshihet në natyrë. E dyta, krijoj një model të një turizmi që sjell shumë të ardhurë, se sjell shumë të ardhurë sepse gjithë ata njerëz që vijnë dhe që janë në ato kërkesa dhe shpenzojnë në ato nivele të funksionojnë si tërheqje për ekonominë. Por dikush tjetër më tha një gjë të bukur, tha, "Ore, tha, po këta dhe po serdhën." Miku im amerikan. Mori ta, "Ore, vërtet është kjo, vi." Thash tani, kam bërë një aplikim, nuk e di. I thash, "Ore, tha, po dhe po serdhën." Tha, "Zhurma që është bërë këtu," tha, "në për media," tha, "dhe fama që ka ata," tha, "do sjelli shumë njerëz." Dje ishte publikuar në Francë. Ishte lajmë në një nga media bërësishë franceze që po ndodhë kjo gjë në Shqipëri. Në gjitha këto, nuk i pagun dot me miliona si reklam, nuk i pagun dot, sepse nuk e ti që të qonë një reklam dhe do, si që bërë, patëm bërë dikur reklama Shqipëria, kot haqër lek kot, po ka njerëz të cilët dhe i thotë, Shqipëria për pritë, përshkon kjo, përshkon a i, kjo është që ne në asjel, dhe mbitë gjitha, një investimit tila në Sazan, ose investimit të tila në Shqipëri, fuqizojnë gjithë ju, fuqizojnë të gjithë industrinë, sepse, po ju them, Porti i Durrësit, ndërtimi Porti i Durrësit, do të ngrejë gjithë vlerën e të gjitha hoteleve tjera që janë në Durrës. Kështu që është një efekt kaskadi i provuar, se s'kemi ne që provojmë tu, se këto janë të provuar, i ka provu bota, i kanë provu të gjitha realitetet e transformimeve, që nëse turizmi arrin të kthehet në një magnet që ofron diversitet, që të ketë edhe për do jetë turist me çantë, që vjen hajde burëm, ja ku janë malet, futu në përshpia, bëj këtë, jetë turist që do